Sot Edi Rama nuk bëri asgjë më shumë, vetëm se e thelloi skandalin në marrëdhënie me opozitën. Sot presidenti i Republikës ishte një faktor destabiliteti me sjelljen e tij dhe asgjë tjetër më shumë. Pra, këto janë gjitha arsye plus pse opozita do të vazhdoj aksionin pa ndalur dhe pse mos bindja civile është e vetmja zgjidhje për të shpëtuar nga zgjedha e këtij regjimi kriminal. Në lozhat e parlamentit kishte edhe përfaqësues të ambasadave dhe partnerëve të Shqipërisë, kanë parasysh ambasadorin britanik dhe ambasadorin gjerman. A shqetëson opozitën kjo shfaqje sot në vend kur nuk lejohet presidenti sipas traditës të mbajë fjalën në nisjen e një sesioni politik? Absolutisht, presidenti nuk mund të pranohet nga opozita si ministër propagande i qeverisë. Ky është i gjithi ajo që mund thuhet. Pra, aty edhe partnerët dhe çdo shqiptar e pa që sot ministri Edi Rama kishte emëruar ministër të ri propagande presidentin e Republikës. Për sa kohë majoranca ashpërson masat ndaj opozitës, i kufizon çdo liri dhe çdo hapësirë, më thoni ju ku është vendi për tryezë? Tryezën duhet ta thriste presidenti, jo të vinte të bënte ministri i propagandës. Presidenti duhet të kthente ligjin në komisioneve hetimore. Presidenti duhet të kthente duhet kërkonte që projekt rregulloria e re që dhunon opozitën të hidhet në kosh, sepse është diktaturë. Por presidenti kur dhe mund ta kthej ligjin për komisionin hetimor. I dashur mik, presidenti flet me akte. Kur vjen lexon hartime është ministri i propagandës. Me akte, presidenti drejtohet me akte kuvendit dhe nuk i drejtohet me hartime. Nëse ju thret presidenti për një tryezë, sepse Shqipëria ka njohur këtë ditë komunikimin tek zyra e presidentit, do të shkonin? Nëse presidenti do të luante detyrën e tij kushtetuese, nëse do ta luante, absolutisht opozita do ta respektonte. Por për sa kohë vjen presidenti i thirrur në ndihmë të Edi Ramës për të bërë ministri i propagandës, absolutisht jo. Dhe çfarë ka ndryshuar nga viti i kaluar deri tani? Ka vetëm nga dhjetori deri tani. Ka vetëm ndryshim. Opozita është më e dhunuar, kreu opozitës është i arrestuar politik, i bugosur politik dhe regjimi bën reprezale më të thella. Çfarë ka ndryshim? Atëherë çfarë do bëjmë? Ne vetëm do të vazhdojmë aksionin e mobilizimit civil. Zoti Basha ishte i ulur në karrike, nuk e pashtë të biste. A patëm në një komunikim brenda në sallë? Po, unë po flas për opozitën, ju po mflisni për marionetat e pushtetit. Gazetari. Dakor, unë ju kuptoj pyetjen, po unë po ju them, kjo është aksioni i opozitës, jo i marionetave të pushtetit.